Në Rom, nga qyteti perandoris, këtu ku përfaqësuesja e Maqedonisë së Veriut, nesër do të zhvilloj ndeshje ndaj Italisë të vlefshme për eliminatorët e kampionatit Europian 2024. Ekspedita e Maqedonisë ka zbarkuar pas ditën e gjeshme këtu në kryeqytetin italian, ndërsa sonte në mbrëmje do të ketë edhe stërvitjen zyrtare në stadiumin Olimpico të Romës, ku do të zhvilloj përgatitjet e fundit para sfidës me Italinë. Mediat e Italisë e shohin me seriozitet të madh përfaqësuesin e Maqedonisë së Veriut, pasi në dy përballet e fundit përfaqësuesi e vendit i shkaktoi probleme ish-kampioneve të botës dhe Evropës, duke nxjerr barazim në Shkup dhe para saj imposhti në Palermo për ndeshjen e vlefshme të play-offit për botror. Nga radhët e Italisë, Luciano Spalletti po përballet me mungesa në formacionin e tij, përderisa Maqedonia për këtë sfidë vjen e kompletuar me të gjithë futbollistët në dispozicion. Italianët aktualisht renditen në vendin e tretë në grup me 10 pik, para Maqedonisë që është e katërta me 7 pik dhe pas vetës ka vetëm Maltën, ndërsa klasifikimi kryesohet nga Anglia dhe Ukraina në pozitën e dytë. Takimi ndërmjet Italisë dhe Maqedonisë së Veriut do të zhvillohet nesër mbrëmje në Olimpico të Romës, duke nisur nga ora 20:45. Për televizionin Shenja, nga Roma, Italisë, Aziz Sahiti.